Një fshat i thellë i bën kërkesë mbështetjes potatse për t'i dërguar një imam. Mbështetja potatse e merr parasysh këtë kërkesë dhe i dërgon si imam një djalë të ri. Djalë i ri ku shkon në atë vend, pa në fshatin që e kishte caktuar mbështetja, me entuziazmin e tij dhe me emocionet e tij për të shërbyer në rrugën e Zotit, fillon të prezantohet me gjithë fshatarët. Kur kalojnë disa kohë, djali vëren që në fshatin diçka nuk shkon. Sa herë që u dëgjon të zëri gomarit, fshatarët shkonin për të marrë abdes. Një ditë pyet më të moshuarin e fshatit. I thot: "Haxhi, si ka mundësi që sa herë që dëgjohet zëri gomarit, ju shkoni për të marrë abdes?" Haxhiu i thot me gjithë sinqeritetin e tij, i thot: "Vallahi o imam, ne nuk e dim, por imami që ka qenë para teje na pa thënë në një ligjëratën e tij që kur dëgjoni zërin e gomarit, prishet abdesti. Prandaj dhe ne shkëm të marim për sëri." Djali habitet, u thot: "Në islam nuk ka një gjatë të tjilë." Pastaj, imami fillon të kërkoj në përfshat se si është puna e kësaj. Pasi nuk e gjen të vërtetën e kësaj, kërkon imamin që ka qenë para ti dhe e merë në telefon. I thot: "Imamin ndëruar, unë ka marrë në fshatin ku kemi qenë ju vëftë para imam. Dhe fshatarët këtu në thonë që kemi thënë një ligjëratën tuaj, se sa herë që dëgjohet zëri i gomarit, prishet abdesti." Imami që ka qenë para, buzëqiesh dhe thot: "Imamin ndëruar, në ligjëratën time, unë nuk kam thënë ashtu. Me të vërtetë të kaluar fjala që nëse dëgjoni zërin e gomarit, prishet abdesti, por ligjërata ka qenë e tillë, si të përra të regojën tani." Në kohën kur unë isha imam, fshati nuk kishte ujë, dhe të gjithë fshatarët shkonin dhe mushnin ujë me gomer. Dhe deri atëherë, ata merrin abdest, pra merrin të emur. Dhe duke marrë të emur, me që dëgjoj zërin e gomarit, unë për të treguar atyre se kur të dëgjoni zërin e gomarit, pra ka ardhur ujë, u prishet abdesti, sepse në moment që gjenet ujë, atëherë prishet abdesti i tejemumit dhe duhet të marrim abdest me ujë. Ligjërata ka qenë kjo, por xhamati, për arsye se e ka dëgjuar gjysëm zgjuar dhe gjysëm tjetër, ka marrë vetëm pjesën ku kam thënë nëse dëgjoni zërin e gomarit, prishet abdesti. E kjo u hap pastaj në fshat, ku të gjithë filluan të marrin abdest edhe pse kishin çezma nëpër shtëpitë e tyre. Sa herë që dëgjonin zërin e gomarit, filluan të marrin abdest. Pra, të ndëruar vëllezër, shpeshherë ne argumentet i marrim të shkëputura nga të gjitha e saj dhe i keq kuptojmë ato, si që është edhe në rastin e sotëm. Zoti ju shpëbleft në të mirat.